Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se po takohemi në edicionin e emisionit Info 10. Gjatë ditës së sot me deputeti Lëvizjes dhe vendosje Hakia Abazi përmes një konference për media ka hedhur akuza në drejt partisë në pushtet. Derisa ka thënë, pra ka pretenduar se ekzistojnë disa video dhe audio incizime lidhur me atë se kush i ka zhdukur mostrat e Astrid Harit, pra të cilat ishin zhdukur disa muaj më parë. Fillimisht ndjekim materialin i cili flet për këtë konferencë dhe reagimet që ka pasur lidhur me këtë deklarim të deputetit Abazi, ndërkaq pastoris do të kthehemi në studio për të diskutuar me të ftuarit tan. Deputeti i Lëvizjes Vetëvendosje, Hakia Abazi, ka hedhur akuza ndaj partisë së tij duke thënë se ekzistojnë video incizime ku shihet se kush i ka zhdukur mostrat e aktivistit Astrid Hari. Deputeti Abazi ka thënë se në këto audio dhe video incizime bëjnë pjesë edhe disa deputet të partisë në pushtet, që sipas tij konfirmojnë ngulfaqje të zërave të deputetëve brenda parlamentit. Audio dhe incizimet konfirmojnë diskutimin ndërmjet Saranda Bugujevcit, Mimoza Kusarit dhe Dejona Mihajlit për ngulfaqjen e zërit të deputetëve përmbrenda parlamentit. Tutja Abazi ka thënë se prokuroria duhet të marrë në pyetje kryeministrin Kurti, Dejona Mihalin, Albilena Haxhiun, Nazlije Balaj dhe Flutura Goga Bajramin. Janë ato të cilat ju duhet i kërkoni për të konfirmuar se kush ka zhdukur mostrat e rastit Dehari. Ministri i Drejtësisë Albilena Haxhiu iu është kundër përgjigjur akuzave të deputetit Abazi. Kam kërkuar që të njoftohet për këtë prokuroria speciale, duke pasur parasysh që këtë rast tashmë po e trajton prokuroria speciale, dhe është jashtëzakonisht e rëndësishme që dëshmitari i rastit në këtë proces të jetë deputeti Hakia Abazi. Kryeprokurori i prokurorisë speciale Blerim Isufaj ka thënë se për gjithë ato që ka deklaruar deputeti, do të intervistohet për të treguar për provat që ai mund të ketë. Po ashtu nga prokuroria do të intervistohet edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti e ministra e drejtësisë Albilena Haxhiu, të cilët u akuzuan drejt për drejt nga deputeti Abazi. Prokuroria speciale e Republikës së Kosovës njofton opinionin publik se ka dëgjuar me vëmendje deklaratat e deputetit të Kuvendit të Kosovës Hakia Abazi dhënë sot për media dhe se njëti së shpejti do të ftohet për intervistim. Pas akuzave të hedhura nga deputeti, ka reaguar edhe deputeti tjetër i kësaj partije politike, njëkohësisht babai të ndjerit Astrid Hari. Rasti i mostrave ka ndodhur me 8 dhjetor të vitit 2022. Pyetni ata që tash ngritën pse kanë heshtur atëherë dhe pse duan të flasin tani për këtë rast. Mostrat e Deharit u zhdukën në fillim të dhjetorit të vitit të kaluar. Nga puna u pezulluan 4 zyrtar të Institutit të Mjekësisë Ligjore. Deputetët e Kuvendit të Kosovës kanë miratuar rekomandimin e vetëvendosjes për ta zëvendësuar deputetin Hakia Abazi si kryetar të Komisionit Parlamentar për Punë të Jashtme, derisa zëvendësimi i tij ka ardhur në ditën që ai ka hedhur akuza mbi lëvizjen vetëvendosje për rastin Dehari. Dhe anatemimi përmbrenda lëvizjes vetëvendosje. E pikërisht për këtë temë do të diskutojmë me të ftuarit tanë në studio Florin Vertopi, i cili është avokat i një dëshmitari në rastin Dehari. Zotëri Vertopi, mirë se keni ardhur. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Po ashtu me ne në studio është edhe Fidan Ukaj, politolog. Zotëri Ukaj, mirë se keni ardhur. Faleminderit për ftesën. Pra gjatë ditës së sot me pam deputetin e Lëvizjes dhe vendosje Hakia Abazi, i cili pra përmes medias i publikoj, ose të themi më shkurtimisht, pretendoj se ekzistojnë disa video audio incizime se kush i ka zhdukur mostrat e Astrid Harit, pra të cilat ishin zhdukur në muajin dhjetor të vitit të kaluar. Zotri Vertopi, po më intereson me ditë pak a shumë edhe në aspektin ligjor nga ju, se si e komentoni pra kësa ka qenë i drejt adresimi përmes medias për këtë çështje, pra që dim që është një çështje mjaft delikate dhe mjaft komplekse. Situata juridike, de facto, kodi i procedurës penale e përcakton në mënyrë taksative pjesën e dorëzimit të provave, qoftë nga dëshmitari apo qoftë nga ndonjë person tjetër. Në rastin e caktuar, ne nuk e dimë çfarë prova ka flitet për audio dhe video incizime, domethënë video në vendin ku supozohet që dikush pas ka hyrë dhe i ka marrë, atje sa më kujtohet mua 10 proveta gjak, një provet ka qenë me urinë dhe një provet prej luktit, sa më kujtohet kështu ka qenë që janë marrë. Në rastin e caktum, tha që ka edhe audio
incizime mes deputetve. Pragun e parë që do të prova ta kalojnë, do të jenë prova të leqme. Na nuk e dim çfarë prova pëse dënë Zotë Abazi. Prokurori veç e ka paralajmru, krye prokurori special e ka paralajmru marrjen të pyetje, na nuk e dim ndoshta edhe është lëshua autorizime dhe është kontaktu edhe prej policisë, ndoshta këto provave që janë siguru, janë marrë, edhe me te mandej vazhdohet në marrjen pyetje, ptohet kënë cilësi të dëshmitarit, do të deklarohet, të trajtoj çështjet, ku i ka marrë provat fillimisht, sepse çështja e parë, lidhur me provat, është a janë siguru në mënyrë të lidhshme, ato prova. E mandej mund flitet për besueshmërinë e atyre provave në procedurë, sepse për me mbështet akt gjykimi në prova të besueshme, ato duhet të jenë të lidhshme, do të thonë për mendej përfundimin e procesit. Ndërsa në fazën e hetimit, sigurisht që prokurori ka detyrë që të kujdeset edhe vetë për me i siguru këto prova në mënyrë të lidhshme, dhe unë po besoj që është punu në këtë drejtim. Nuk e besoj që kam mbet të kush dhe të qovë, të një deputet apo të dikush tjetër me e zbarë drejtsin në këtë rast, kur prokuroria veç prej dhjetorit, unë jam shumë i sigur që automatikisht është lëshua autorizimi për policinë, për edhe ata vetë janë duke hetu me bindjet plotë. Nëse konfirmohen pra këto audio-video incizime pra të cilat pretendohet pra në faku deputeti Abazi pra pretendoj se ekzistojnë, a mundet me pas pasoja ligjore edhe për deputetin Abazi në këtë rast, i cili pra në një formës e tjetër nëse konfirmohen ka heshtur diri në këtë moment? Është pytje veçillume. Varsisht, marët kur i ka sigurua ato prova, thash, nëse në të lidhshme, po që se nuk janë të lidhshme, atër përsëri edhe aty duhet zhvillohet një hetim për i prokurorit, cili ka qenë motivë dhe qëllimi i sigurimit për atyre prova në mënyrën kundër lidhshme. Desht pa desht, Zotë Abazi duhet të dëgjohet në cilësi të dëshmitarit, edhe aty të trajtohen të gjitha çështjet. Momenti kur ka ardhur te prova, a janë marrë ato prova në fazën e mëhershme, nëse janë marrë në fazën e mëhershme, pse nuk janë dërzuar deri me sot, po janë prit një kohë gjatë, sepse mund të dëmtohet edhe një hetim i caktuar. Po varet domethënë krik për i ka marrë, edhe cili është qëllimi i shpalosjes të tyre provave mund këtë çast. Mund këtë çast kur ta zamë ka ndodhë një veprimi caktum i qeverisë, lidhur me funksionin, ushtimin e funksionin të ti. Në edhe një sen, duhet ta dim të gjithë. Ligji nuk një pozitë zyrtare, ligji nuk një lidhje gjaku, një kodi procedurës penale një vetëm konfliktin interesit. Në momentin kër një policë hetus, një prokuror, një gjyqtar, ka konflikt interesi me hetu ose me gjyku atë rast, procedohet e me rasin dikush tjetër. Dhe në thonë, para ligjit gjithë jenë parabartë, nuk e më rëndësi emri, a është ushtrusi detyrës një organi, apo është minister, apo cili dhëtë qoftë, para ligjit është i parabartë, a i dhëtë mund tjërët si dëshmitar, me dëshmu, e tjera e tjera. Sa mundet me qenë themi i drejt publikimi, pra përmes, dhe me thonë kjo boj e publike përmes medias dhe jo përmes organeve të drejtësis, pra Zotëria Abazi ka zgjedhë që për këtë qështje me ju drejtu medjave e jo përmes organeve të drejtësis që mirën, pra ekskluzivisht në këtë rast. Kujtohet një ligjerat, pas lufte, ka qenë projekti sa une, kujtohet i Usajdit në atë kohë dhe i Osabes për gazetartë. Sigurimi i provave dhe dërzimi i provave, dhe me thonë, o është e drejtë fillimisht të ipet në opinion, e pas të i provat të dërzohet në policia, po e kundër ta. Gjithmonë është e preferushme, pa marë parasysh, në më thonë, qoftë gazetar i medjave elektronike, po shkruma, po TV, tjera, gjithmonë është e preferushme dhe kërkushme që provat mu dërzu sa ma parë në të organi i caktumë, i cili zhvillën hetime, e mandej mund mu publiku, kuptohet, nëse ai publikim nuk paracet ose nuk prodhëm pasoja, sepse me atë publikim mund me prodhu pasoja të hatashme, në fakt me e helëmu edhe komplet hetimin. Ajo provë shumë e rëndësishme, për një qështje mundet
me kundër reagu, prandaj ju si gazetar, apo edhe deputetet, apo të gjithë të tjerë, kur vini dhe i të një provë, ju duhet shumë keni kujdes se si do ta shpalas një atë provë, do ta jepni në opinionën me një herë, apo fillimisht do ta trajtoni me një hetus caktumi, cili veç është duke hetuat çështje juridiko-penale, tjera, tjera. E mandej të vendosni ta publikani. Kuptohet nëse ju veç hasnim penges të qëllimshme të hetusit, që ai heziton me shpalos një prov, sepse është një interes qeverisë, apo është një interes në interesin material të ti, atër mediat e din rrugën e ti, sepse ju jeni forca e shtatë dhe ju e luni rolin mbrojtës. Ju jeni demokracia, faktikisht. Po, pa tjetër. Zotri Ukaj, si e keni parë, pra pse mendoni që është gjithur ky moment për të publikuar, pra për të pretenduar, ashtu si që thot edhe zotri Abazi, deputeti Lëvizjes vetëvendosje, pra i njëti, pra akuzon partijin e ti në një farë forme. Pse mendoni se është zgjedhur ky moment për të publikuar, për të pretenduar, pra se ekzistojnë disa video audio incizime lidhur me rastin Dehari? Edhe pse opinioni publik, mediat, sot ishin të përqëndruara se çka do të prezantoj zotja Abazi për opinionin dhe mediat, ne nga ajo që pam deri më tani më shumë ka qenë një protagonizëm i zotit Abazi, pse thas flas edhe për veten e kom prit çaj do të prezantoj fakte, argumenta, i thotë çka ato ekzistojnë. Sigurisht avokati di më mirë kur thotë ti ato ekzistojnë, ti duhesh me i sjell se je ti, më thon burimi i parë që po e thu. Mos harrojmë nëse zoti Abazi e akuzon dikë për bashkëfajtor në rastin Dehari, atëherë edhe ai është bashkëfajtor në këtë rast, sepse ka qenë dhe mbetet akoma pjesë e lëvizjes vetëvendosje. Ka qenë në pozita shumë larta, ka qenë zëvendës kryeministër, më pastaj ka pasur dhe përgjegjësitë të tjera. Dhe sot në vend të asaj që të shohim argumente, fakte për ato që ka zoti Abazi pretendon që ekzistojnë, ne sot më shumë pam një protagonizëm të tij, deklarim medial dhe vëmendje në adresë të tij. Mbetet shihet se a do të provohen ato që ka zoti Abazi sot ka thënë, dhe nëse provohen ato që zoti Abazi sot ka deklaruar që ekzistojnë, atëherë do të jetë një temë kogja e ndihshme që do zhvillohet ditët në vazhdim. Cili pra ka qenë qëllimi i thirrur, pra sot deputeti Abazi ka thirrë konferencë për media dhe para gazetarëve, ka pretenduar se ekzistojnë prova të tilla. Cili mendoni se ka qenë qëllimi që ka dashme transmetu përmes kësaj konference? Fatkesia është se zoti Abazi nuk i ka privilegjet që i ka pas më herët në pozitën e zëvendës kryeministit. Ai akuzon aktert kryesor pej kryeministit Kurti, më pastaj ministrës drejtësisë. Një Mihajli nuk e di se kush është dhe të tjerë. Dhe kjo t'ja me kuptu se zoti Abazi, ose si që referohet, pa marë parasysh dhe më thonë qëfar problemesh mund të kesh me personin fjallë, por është e ullë t'i thuash qadra e Gaddafit, tash nuk e di saksisht se ku ju ka drejtu, nëse mund t'jetë zonja Kusari. Mirë po, dhe më thonë, gjithë adresimi i zotit Abazi në adres të aktorëve kryesorë të shefes grupit parlamentar të VV-s, t'ja me kuptu se mos shpërblimi me privilegjet që i ka pas ma herët, është akumulu dhe ai sot ka shpërthyjnë akuzat e tila. Me të të provohet, dhe më thonë, se sa qëndrojnë akuzat e zotit Abazi që sot i ka prezentu. Zotri Vertopi, pra pame dhe një reagim të menjëhershëm edhe nga Prokuroria Speciale, të cilët pra bën të ditur se do të ftojnë të gjithë aktorët e përmendur nga deputeti Abazi, do t'i ftojnë për intervistim. A është dashur që të njëjti të ftohen sot për intervistim nga Prokuroria, apo duhet të pritet pra deri javën e ardhshme, pra më qenë se di që edhe të hënën është ditë feste, kur dihet pra që rasti Dehari është një rast kaq kompleks dhe kaq i ndihshëm? Unë e po besoj që kjo pistë ka herë dhe është hetu. Sigurisht, tjeni shumë dëbindun për arsysë se kjo dikun marja e këtyne mostrave, mos të ujë, mos spequi vjedhja, apo s'po përmeni një termin tjetër, po ka ndodhë dikun dhe torë. Edhe sigurisht kjo pistë është hetu nga Prokuroria Speciale, tjeni të sigurt.
Unë thashë dhe ma herët, nuk kisha me thonë që prokuroria speciale ndoshta ka dështu pse nuk ka vepru me njerë, sepse unë jam shumë i sigur që ata veç kanë ndërmarë veprimet saktuara hetimore shumë ma herët. Është deklaru edhe Ministria e Drejtësisë që edhe ajo ka dhonë deklaratë. Sot s'paku unë e komunizu në media, nuk e di sa e në vërteta këto deklarata në për media. Mirë po, me sigurin matë madhe juridike, prokuroria speciale nuk e ka neglizhu punën. Edhe në rastin e caktum, duke njoftë veprimtarinë e prokurorisë speciale, sepse kam mjaftë rastin në prokurorisë speciale, sigurisht që ata nuk e neglizhojnë edhe nuk ka të bëj veç me marje në pytje, është më rëndësi sigurimi asaj prove. Me autorizim caktum, si shtash më herët, mundet zëtëja bazja, po kush dhe që ta ketë një provë caktume, oficieri hetus në atë rast i cili e ndimon prokurorin special, është i kyqën, më thonë, hetimin e kësaj çështje, qovë nëse është marrë vendim për fillim të hetimeve, apo nuk është marrë, sigurisht që ka drejt me kontaktu me siguru provën e caktume, edhe ato prova nëse veç janë gjinde në shkresa të dosjes, nëse është siguru prej anës prokurorit, atër sigurisht nëse veç edhe është partë shka mund me e pas, atër sigurisht që nuk është e ngutshme i veprim juridik. Po, pse nëse veç nuk e kanë atë provë, po e quj, pse ne nuk pedim cilat sa prova janë, a janë dy, apo një, a është një video incizim që ka ndodhë mrena në institut mjekësisë ligjore, edhe një audio, një incizim i thjeshti cili ka mujtë mi obot deputetve të caktum, pra ndaj thash, varat sa janë të liqme, burimi i provës është mbi të gjitha. Ka vendime gjyqësore, në praktikën gjyqësore, nëse nuk shpaloset burimi i provës, nëse nuk dihet burimi i provës, nëse nuk mund me u siguru burimi i provës, ajo provë është e paliqme, ju për e shifni teknologjia ku ka rri, mundet më mujnë më bo manipulime, mëntime të ndryshme, caktume në për video e tjera, tjera. Po, me sigurin matë madhe, unë jam shumë i sigur që prokuroria speciale, po flasëm për prokurorin speciale, që uftet ajo prokuroria themelore në këtë rast e Prishtinës, sepse bjen mund me ra në bazë në kompetencë dhe në bazë vendin ndodhës edhe si vepër e caktume penalit në prokurit themelore të Prishtinës, sigurisht që ata nuk e kanë neglizhu, sepse veprimi i parë në një hetim caktum ku ka videokamera, është sigurimi aty në kamerave, jo veç në ato bjekt, po edhe për rreth, edhe për rreth, edhe të vrasjet e ndryshme, ku na mbrojmë. Kamerat kërkohen të vendit caktum, mandej të rrëthimit tjetër, të rrëthimit tjetër, krejtë më varët prej provë më provë. Në rrasë se konfirmohen pra këto video, audio incizime të pretenduara, sa mundet me ndihmu kjo rastit dhe hari, pra, edhe cilat në base mundet me qenë edhe pasojat për personat e përfshirë në këtë rast? Po, prandaj, për e thëmë, ju nëse ju kujtohet videoja që pasaj publikuat, ka shku edhe në Austri me pa, ka pas në ndërhyrje. Prandaj, se duhet mu verifiku liqëmëria asaj prove. Në këtë rast, në nuk e dima ka, mas pari provë, zëtë një abasi. A ka farë prove të caktume? Nëse ka provë caktume, ajo provë varsish prej elementeve, sigurisht që mund me ndimu, sepse nëse gjinden atërët, ata cilët e kanë dashë me dëmtu këtë hetim, ata duhet me ata e dërgojnë një pistë caktume. Ajo pistë mund me dhonë shumë informacione, qka ka ndohë, pse, cilë është motivi me u marë mostrat e gjaku të asrit deharit. Ajo është shumë e rëndësi, më dhënë, nëse sigurohet kjo përgjegje, është sigurisht që dhe t'i ndimaj rastit. Të gjithë jem t'interesum, sepse të gjithë kem vujt për këtë rast. Kem ledzu, jem prek, qovë qytetarë, qovë në avokatët, klientë jem, mbi edhe tërë është marë në pytje. 20 kg ka hup, është marë në pytje si dëshmitarë, që ka qenë dhome asë ndërarën. Ati është në rreziku jeta dhe shëndeti. Është dashtë me shku me kërkes për vlerësim të liqëmërisë para burgimit, një kërkese veçan që e bëhet mund mjë bukretarit gjukatës dhe gjyqtarit procedurës para prake, ku ju ka ndërprej para burgimi, për me mujtë shkurt me u trajtu dhe me shpëtu prej vdekjes.
Në më thonë, gjithë ne i kemë vujtë, dhe të gjithë ne ja kemë bërë shumë fundit familjes Dehari me zbulu të vërtetën. Çka ka ndodhë në këtë proces? A është aja që po pretendohet se është mytë, është ju ka marrë jeta me dhunë, apo është e kundër ta, vedvrasja, po çka po dihune? Në rast se dëshmohet e kundërta, pra në rast se nuk ka, nuk provohen, pra nuk vërtetohen se ka prova edhe video audio incizime, a mundet me pas pasoja juridike edhe për deputetin Abazi, pra cili sot përpara opinionit publik pretendoi për ekzistencën e disa provave të tilla? Është sigurisht që duhet nasrin e caktum me u pa mas pari prova, sepse prova fletë shumë, nëse ka prov. Nëse s'ka prov, asni prov caktume, edhe ka përdor për çështje tjetër caktume politike, atëherë ajo është përsëri bjen në domenin tjetër, mund mos me hynë në domenin në dhe në zonën kriminale, mund me u konsideru një lloj shpifje caktume që vlen ligj tjetër, ligji për shpifjen e tjera e tjera. Mos më keq kuptoni. Por nëse ka pas motiv tjetër caktum, edhe është për me dëmtu çështjen juridiko-penale, që s'ka arsye me bo këta kërkush, kërkush as zotja Bazi, as ministria, në veçanti ministria, sepse ajo e ka publiku, ajo me njëherë ka reagu, janë suspendu personat e caktum, ajo që është suspendu, që është tregu suspendimi e tyne, sepse është dashë me ndodhë, sepse është dashë me umbajt në vëzhgem ata, edhe mandej me ndodhë ato, e tjera, e tjera. Më du me të thana, shumë nuk isha dashë me manipulu me emën të azotit Abazi apo dikuj tjetër, sepse për me mujtë me edha një përgjegjet që ju pytët, pytje shumë e vend, unë do të me ditë a ka provë për me dërzu, nëse po, cila është ajo provë, prej kujtë është marë, pëse së është dërzu, me kohë nësë është marë ma herët, e tek mandemi, kur ti di këto përgjegjet me të adhonë edhe një lej mendimit. Zotri Ukaj, a mendoni që ka ardhë kjo konferencë për media si pasoj themi ashtu sot pam që deputeti Abazi të themi në një formë së tjetërën ka përqarje mes partis, pra janë të dy akuzat që a i ka hedhur janë në drejtin të partisë të ti. A vinë këto akuza si pasoj e përqarjes mes vëvës? Në fakt, ne dëgjuam zotin Abazi duke paralajmëru se ai do të suspendohet, do të largohet nga disa komisione që ai është aty. Dhe më po, me pas, dhe më thonë pasoj kjo konferencë, ose kjo deklarimi zotit Abazi në opinionin publik për akuzat të cilat ai pretendon që ka edhe fakte dhe argumente. Unë në fakt sot kom prit edhe besoj se ka pas argumentet mjaftushme për nepotizëm punësim ose kapjet bordeve të institucioneve të ndryshme, edhe opinioni publik kish me qenë kurioz me i dëgju këtë tema, mirë po ishte pak e pandeshme nga ona ime, nga gjykimi im, dhe më thonë kesh përdorimi i zotit Rastit Dehari, dhe më thonë për interesa personale të zotit Abazi. Tham interesa personale, sepse për dërisaj nuk ka prezentu akoma fakte dhe argumenta të rëmbetën, dhe më thonë akoma, dhe më thonë, në vazhdën e spekulimeve. Mbetet shijet se si do të vazhdoj saga e kësaj që ka sot zotja Abazi prezentoj, mirë po, shijet se është një luftë e brendshme politike, mërëna levizet dhe vendosje, dhe një pak nashësi e disa individve mërëna këti subjekti politikë. Apo politizohet me rastin Dehari, me qenë se pra deputet të një tjës parti, pra në këtë rast deputetja Abazi ka hedhur akuzë drejt kryeministri që i takon po të një tjës parti, deputetëve që i takon po të një tjës parti, sa po politizohet ose a mendoni që po politizohet në këtë rast? Fatkesisht po përdoret, edhe është përdore, është kesh përdore rastin Dehari, mos të arrojnë me thashtë dhe ma e për përsëris prapë. Zotja Abazi ka pas përgjësi institucionale shumë më të larta se i ka pas sot, ka qenë zëvendës kryeministër, dhe nëse zotja Abazi ka qenë kaq i ndihshëm për rastin Dehari dhe ka pas ndjeshmëri për rastin, atëherë zoti Abazi ka pas mundësi që ti prezantoj këto fakte, këto argumente, se nuk besoj se ka ndodhë tani këto, për ka ndodhë shumë a herët, ti prezantoj, më starojmë avokati e spjegojmë jaftë mirë, zoti Abazi është përgjegjës i drejt për drejt, kur, dhe më thonë, ti një
zhvillim që është në zhvillim si për rasti Dehari, ti prezanton diçka të re, atëre ti po si ndihmon organeve drejtësisë, je pjesë, tashmë varet se ku do ta gjej veten, a do ta gjej të akuzuarit apo siç e kualifikoi edhe avokati të pjesa e shpifësit apo më të vërtet do të jenë argumentet që do ta çojnë drejt zbardhjes së këtij rasti që un jam shumë i bindur se i gjithë opinioni publik është interesuar që ky rast të zbardhet të marrë epilog. Zotri Vërtopi, sa mundet me ndiku pra personat e implikuar në këtë rast, pra me qenë se deputeti Abazi përmendi, kryeministrin Kurti, ministrën e drejtësisë Albërina Haxhiu, dhe të njëjtit nga prokuroria thanë që të njëjtit do të ftohen për intervistim. Sa mundet me ndiku faktori politik në këtë rast? Po, unë jo thash, lë kodi procedurës nuk një pozit, nuk një lidhje gjaku. Është një listë tjetër për sinjalizues, zotin Abazi dhe ai ligje mbron, por që se, qëllimi i ti ka qenë, si që thëtë ligji për sinjalizuesin. Më thonë, me zbardh vërtetën materiale, e për informacionet caktume, edhe ata e mbron ligji special, faktikisht, ai ditë që e thash. Por në asën e caktume, a mund të merën pytje? Të gjithë mund të merën pytje në cilësine dëshmitare të fillimisht. Nuk ka normë që e mbron për momentin askend, po nuk ka rësy edhe me sigurin më të madhe që humbja aty në mostrave nuk ka me sjell as deri te kryeministri e as deri te ministri këtë çështje. Sepse nëse këto mostra janë zhduk, s'po përdori termin tjetër, janë zhduk për motive tjera të caktume. Edhe sigurisht në këto situata nuk mundet me pas dorë, as ka arsy me pas në dorë një ministër i drejtësisë, e as lemo kryeministri. Prandaj, une po e thamë fuqishëm besaj, që këtë çështje është veç në hetim e sipër, edhe nuk kam mbet me u zbulu me prova caktume nga qytetarët, po që se ka provën zëtë i Abazi, du të sa ma parë vetë, ka mujtë me e dërzu, pa e, më si që tash, edhe me herët dhe për juve medjavë. Më keni nevoj me publiku atë provë, pas taj me dërzu. Ju dërzane, dërzane, mande i publikuje nëse me ndonë se nuk ka mu arrija atje prej organit caktum, ka mu më shef, ka me më bështetë qeverin apo diken, e tjera e tjera. Atër publikane. Po, nëse e shifni që ajo provë, nuk duhet mu publiku sepse duhet mu zbarë dhe vërteta, duhet mu kap krysi, se nëpse e zbulan krysi e sheik. S'keni borgjo ju, ju keni dëmtu drejtsin, faktikisht media tani. Pra ndaj duhet shumë t'jeni vigilant, t'jeni kujdesshëm. Edhe në rastin konkret, unë e fuqishëm besoj që prokuria, shtetin këtë rast, prokuria shtetin, është ka zhvillon hetime, edhe ka elemente, mundet me izbulu që ka ndodhë. Dhe nuk kam me pas nevoj më ardhë, as dhe i te ministri, as dhe i te kryeministri në asin njërë. Sa po trajtohet me seriozitet rasti Dehari, pra kur dje që vetëm pak muaj më parë u zhdukën nga IML-ja mostrat e zotri Dehari? Unë mund të them që lëkura e klientit tim e ka provu se sa me qëfar seriositeti. Mbi dhe tëra kanë marë më pykje me orë të tëra. Mbi dhe tëra. Oficer hetus, që është jesë ku hetohet, ku është hetu rasti Dehari, mbi 10 herë. I ka u mbi 20 kg. Ka qenë i smut për i sheqerit. Smutit sheqerit, zemrës e tjera e tjera. Në me thonë, kërë rast është hetu, po, a ka pas shkelje në fazën e parë. Unë nuk mi me thonë, sepse për me mujtë me ardhe dhe të një përgjegje të caktume, neve do të me pas të gjitha provat të caktume. Në këtë rast, një motiv është, diçka ka ndodhë, synimi i caktum ka qeni dikujt. Pse jënë zhduk ato prova dohet me dhonë shteti përgjegje. Sa ma shpejt. Zotri Ukaj, a mundet pra me pas krisje më të thella mes kryeministrit Kurti, LVV-s dhe deputetit Abazi si pasoj e kësaj konference, pretendimeve dhe akuzave në drejtim të LVV-s?
Po në fakt kemi pa domethënë edhe deputat tjerë që kanë qenë të paknaqur në brenda lëvizjes vendosë, kanë votuar edhe kundër në komisione të cilat janë brenda parlamentit të Kosovës ose kanë deklaruar. Domethënë janë disa deputet të cilët janë të paknaqur, kemi pa domethënë zotja bazë për shfaqje veç domethënë paknaqësi të cilat janë brenda që nga organizimi partijak emnimi i kandidatëve në zgjedhjet lokale, humbjen në zgjedhjet lokale. Edhe siç duket, do thotë lëvizja vendosëse nuk do ta kaloj lehtë këtë tranzicion të brendshëm dhe unë mendoj se do të ketë një përqarje brenda lëvizjeve vendosëse, mund të ketë deputet paknaqur, të cilët mund të largohen nga lëvizja ose të rrështohen në grupacion të ri brenda kuvendit të Kosovës. Pse u zgjedh pra pikërisht ky moment kur vetëm një ditë më parë pra deputeti Abazi përmes një njoftimi në Facebook njoftoi se është duke urdhëruar pra themi kushtimisht shkarkimi i tij prej disa komisioneve e që në fakt sot në kuvend pam që i njëti pra është zëvendësuar nga nga komisionet që ai ka qenë. Pse është zgjedhur pikërisht ky moment nga deputeti Abazi? Pak zotin Abazi kisha dalu prej deputetve tjerë të paknaqur brenda subjektit lëvizjes për vendosje, sepse ai domethënë akuzoi kritike krerët institucional dhe politik të subjektit të tij. Mirë po, kemi pa domethënë disa deputet tjerë të lëvizjes për vendosje, cilët kanë qenë të paknaqur me procedurën, me disa gjëra domethënë që ndoshta kanë pasur edhe shumë drejt. Mirë po, të zoti Abazi, unë me sa akum pa nuk është që përkrajnë edhe të paknaqurit brenda lëvizjes vetë vendosje, unë e kum kualifiku ma shumë një paknaqësi personale të zotit Abazi, për kundër liderit Albinit, kryeministit vendit dhe liderit partijak, ku bën pjesë edhe zoti Abazi, për shkak të privilegjeve që ai ka pas në të kaluam dhe tashmë nuk i ka. Akuzat pra e pam që ishin drejtuar kryeministrit, ministrës së drejtësisë, në aspektin politik, sa mundet me ndiku kjo edhe në imazhin e tyre? Po më vetët të provohen, dhe më thonë provat të cilat të zotia gjithë bazi, gjithmonë nëse provohen provat të zotia bazi, që ai sot i ka deklaru që ekzistojnë, nëse ai arrin të provoj këto, atëre është një gjendje krejt tjetër, është, dhe më thonë, ai ka akuzu njerëz me pushtet, njerëz me përgjësi institucionale publike, dhe mbetet që ato që zotia Abazi i ka deklaru të provohen se a qëndrojnë apo nuk qëndrojnë. Zotri Vërtopi, sa po a është stagnuar në fakt, ose sa po trajtohet rasti Dehari pas zhdukjes provave, në fakt të mostrave të ti? Në qëfar fazë është aktualisht procesi? Është shumë vështirë me dhanë një përgjegje të caktuar, po në fakt janë dëgju dëshmitar të caktuar, janë siguru prova materiale të caktuar, edhe kanë ardhur edhe prej forenzikës provat materiale të caktuar. Mjaft vështirë është, prandaj sa këtë deklaratë që u dhan nga zoti Abazi, kuptohet që ka pas një konotacion dhe ka ndiku te masa se çka do të del. Zoti Abazi në nasin e caktum nuk e mbron imuniteti. Në 75 e përcakton shumë qartë nëse veprimi lidhet me fush veprimin e ti, atër mund mbrohet të thirët një imunitet të caktum çdo kush. Ta zamë nastin me dikus ku unë kam qenë, prokurori special në atë ko Gjonathan Ratë edhe ka pas propozu Dik Martin dëshmitar në atë rast, më arë mu dëgju, sepse dul raportin atë ku i Dik Martit. Edhe na, si avokat, nuk e kundështum, si avokat ati procesi. Po Këshilli Evropës ta jo prit një pak se ky njeri tha ka imunitet, sepse veprimet e ti lidhën me raportin kanë qenë lidhën me fushveprimin si deputet në Këshillit Evropës. Këta asët që kanë ndodhë, nuk ka pas të bëjë, nuk ka dalë prej një komisioni ku ka qenë antarë zotja Abazi, po këto prova pas kanë arë mënyra tjera, tërë jonë bi bazën e një
veprimi zyrtar të ti si deputet në një komision caktum për hetimin e rasit Tazam Deharia, po e tjera e tjera. Unë e përsëri po e thëmë, nëse kam bet rasit Dehari mu zbulun këto prova materiale, atëherë Prokuroria e Shtetit është dërzu. Prandaj jam shumë i sigurt që Prokuroria e Shtetit, këtu hynë edhe zyra e Prokurorit Special, tu e ditë çfarë prokuror ka, prokuror zot, jashtëzakonisht zot ka në Republikën e Kosovës, prokuror zot ka, për jo thëmë si sinqerisht. Unë jam shumë i sigurt që këto të gjitha janë hetu, edhe a do të rezultoj, do të shumë, do të përcaktojnë të ditën vijem. A duhet të intensifikohet pra puna e prokurorisë në këtë rast, pra në rast se edhe vërtetohen këto pretendime, ose nëse nuk vërtetohen pra provohet e kundërta? Pa tjetër që do të intensifikohen, sepse veprimi pa do tjetë dorëzimi dhe pranimi këtyne prova materiale, mandej analizimi atyne prova materiale prej prokurorit që është i zbashku me oficer të hetus, cilët e ndimojnë prokurorin e caktum, edhe mbi bazën e asaj analize caktume do të ndërmirën gjitha veprimet, qoftë kontrole, bastisje, qoftë sigurime prova tjera të mundshme, qoftë verifikimi burimet kësaj prove që këtyne dy prova, për e qujnë e video incizimin institut, të mjekësis ligjore dhe nëse ka audio incizime, incizime, përgjime shkurt, caktume të deputetve, do të verifikohet burimi. Nëse s'ka burim të mbështetshëm në ligj, ajo provë është e papërshtatshme, ajo provë është e helmume, ajo provë nuk është e besueshme, edhe në një procedurë, ajo provë do të mu përjashtu, edhe nëse sigurohet, e merë prokurori Tazam si provë të ligjshme, mbi bazën e saj e ngrit akuzën, mirë po, gjykata është e që në fund vendosa është provë e ligjshme apo jo. Edhe nëse ajo provë, bjen, s'ka akuzë. Cilat janë pritshmëritë juaja për këtë rast? Une, me o thonë të drejten, nuk jam si ndërume mjatë mirë e trajtej që është në formë politike, unë muj, nuk muj mu me supozu. Une, deri sa jam avokat, më do të gjithmonë ta mbështes mendimin tim në legjë dhe në prova. Thot një, një proverb latine, një fjallë latine. Mje provat të ebë të drejten. Në asin e caktum, ma shumë do t'i besoja një prononcimi, sigur të kishit siguru ju sot, ajo ndërzu prova Tazam, t'ishtë prononcu prokuria speciale, apo policia, etjera, etjera, në më thonë, ma shumë do t'i besoja në tërmën një organit tonë, se sa ndështa deklaratavë të përdiqme, kështu që Zëtja Bazi sigurisht që ka mujtë me publikuat provë, me pasë si kur që ka ndodhë, janë dërzu provat pas të ufte ju i dinin rastet caktume, janë publiku, e mandej edhe janë dërzu në organe. Ka mujtë me ndodhë dhe kjesët, me pa opinioni, me lëqu, në shtatë do ndodhë, kësaj pas ditit e shumë, ka ko, po unë përsëri për jo thëmë, mendime e më bështetet në sigurin e provave, në sigurimin e provave nga organi, nga organi akuzës, nga prokuria, prokuria e shtetë, edhe në këtë rast. Po besoj që duhet me ndodhë kjo sa më shpejt për prokurisë. Zotëri Fërtopi, unë ju falenderoj shumë për kohën që keni gjetë më ardhë në emisionin Info 10. Falenderit shumë për juve. Pashtu falenderit edhe ju, zotëri Ukaj. Falenderit juve. Të nderuar shikues, kaq kishim për sot për emisionin Info 10. Unë ju falenderoj për vëmendjen dhe ju ftoj që në ora 20:20 në emisionin Politiko të ndiqni ekskluzivisht rrëfimin e ish-presidentit të Kosovës Hashim Thaçi. Mirëmbëçi. Jemi me një ftesë të veçantë të familjes Thaçi.